zuar problemi unë ju prishja ju atje që të bëja deklaratën time, por atje duhet ta bëj. Një koment, si ndjeni po, pasi keni dalë 8 muaj pasi? Më i motivuar se kur. Zoti Berisha, për t'i dhënë përgjigje këtij. Më i motivuar zotëris. Më i motivuar se kur. Për fitore dhe për të gjitha. Çfarë vendimi prisni sot në spa? Një tyllim funde krye. A do e pranoni? Një vendim politik të Edi Rams, i cili ka zgjedhur mënyrën atrore për të siguruar mandat në 4, por atë do t'ja djegim. A keni kandidat rezervë për kryeministër? Në si gjërat shkojnë këtë? Këtë don Edi Rama. Po ju, keni apo jo? Këtë don Edi Rama. A do jeni një kandidat për kryeministër? Këtë don Edi Rama, po jo. Së do mund t'ja caktojnë kur. Po ju qëfar don? Kandidatin as kryeministrin, as kryetarin e partijës saj partije. Sot është forca politike më sovrane. Ju qëfar doni, zoti Berisha? Ne, kur i kthejmë shqiptarëve votën e lirë, rotacionin e pushtetit, fitore në opozitës.